23 prilli njëhet ndryshe si dita botërore e librit që nga nëntori vitit 1995, e cila origjinën e idesë së shënimit të kësaj dite e ka në Spanjë, ku ati që blinte një libër i dhurojë një trëndafil. Dita botërore e librit zhvillohet edhe në vendin tonë. Librat janë miqtë, udhëzuesit dhe filozofët tanë më të mirë. E pasionin për librin e ka edhe Dorela, një vajzë dhe nëzënëse e shkëlqyer e shkollës filore Dardania në Prishtinë. Ajo ka pasione e talente të shumta si libri, violina, këndimi e vallëzimi. Pasione këto në të cilat ajo kor suksese të shumta e për cilat do të flasim bashkë me të dhe do të na tregoj pak më shumë rreth tyre. Dorela, tregom sa vjeç je dhe në cilën klasi? Përshëndetje. Unë jam Dorela Dibroni, jam 10 vjeçore dhe jam në shkollën Dardania në klasën e 5. Tregom Dorela, e di që keni shumë mësime, shumë detyra, po tregom cilat janë disa prej lëndëve që ti pëlqen pak më shumë se sa tjerat. Unë mendoj që të gjithave detyrave dhe lëndëve t'ju përkushtohem, por dy prej lëndëve pak më të pëlqyera se të tjera janë matematika, sepse mënyra e logjikës së detyrave dhe zgjedhja e detyrave të ndryshme pavarësisht atë leta apo të vështira është mrekullueshme dhe muzikën se e kam pasion. Po kur jemi te detyrat, i përmendet detyrat, sa ju përkushtohesh ti detyrave, sa të marrin ato kohë për me i zgjidhë në shtëpi dhe qysh ndihesh ti pas realizimit tyre me siguri më e lirë, për me i bë mandje edhe qefet tua dhe ato që ka dhënë gjatë ditës. Për të bërë detyra vorët, a kam shumë detyra për jo, nëse kam shumë detyra në vëjitën, do shtë atë një orës e dy, por nëse nuk kam shumë, 20-30 minuta. 20-30 minuta. E përveç mësimeve dhe detyrave, të gjithë ne kemi nga pak edhe kohë të lirë. Të regom të si është rizën kohën e lirë dhe që ka bënd t'in kohën e lirë? Është normali që mësaj dhe ushtraj, për gjithashtu ushtraj edhe me instrumentin të dashur violinën, për gjithashtu kaloj kohën edhe me shukët, shuqet, familjarët, duke qëtitur e duke vizituar. E kur jemi të pasionet, cilat janë pasionet edhe hobi tua më të mëdha që ti i donë më shumë edhe i realizon më me qef gjatë ditëve? Unë kam shumë hobi dhe shumë pasione, por besoj që ka edhe pasione të tjera që ende nuk i kam zbuluar. Shembull, e kam pasion leximin, e kam pasion muzikën, e kam pasion matematikën, por edhe aktivitetet. Duke qenë se libri është miku i saj më i mirë, Dorela vjen këtu në bibliotekën e shkollës shumë shpesh, jo vetëm për vizitë, por për të zgjedhur libra që ajo dëshiron t'i lexoj. Pasi leximi është pjesë e pandashme e përditshmërisë së saj. E përmendi librin, do jemi, si një ndër pasionet e tua më të mëdha në mesin e shumë pasioneve dhe hobive që ti i ke. Tregom, sa e thon pas librave dhe kur ke fillu ti për herë të parë me leximin, në cilën moshë ke fillu me lexu libra? E ti ka dhe më herët që libri është pasione em dhe gjithmonë në kohën e lirë unë shpenzoj kohën duke lexuar, po kjo nuk është shpenzem, por është thjesht dituri dhe po thith dije. Unë kam lexuar shumë libra dhe si e mbaj mend, prej moshës 6 vjeçore që kam qenë në klasën e parë, duke mësuar disa prej shkronjave, kam filluar edhe të lexoj disa fjalë të pakta. Po të regom, e më bojnë ndoshta në mendë, sepse me siguri ka kalu kuaj gjatë, sepse përmendit që ke fillu që në moshën 6 vjeçore, po ndoshta e më bojnë mendë cili ka qenë libri parë, cilin ti e ke lexu edhe cila ka qenë përmbajtja e ti në pika të shkolla? Saktësisht nuk më kujtohë, po dy prej librave më të parë që i kam lexuar më kujtohë që ka qenë Avetaria, normale që i kam mësuar shkronjat, dhe ka qenë një libër me 365 përolla, ku ka pasur plot përolla të ndryshme, shembull një prej tyre ka qenë Rapunzela, ka qenë një princesh e një mbretërie, pastaj atë e kishte marrë një shtrik ku e kishte quar në një kull shumë të madhe. Pastaj ajo u rrit dhe asnjëherë në jetën e saj derisa u rrit nuk i kishte prerë flokët dhe ajo e gjat princit në saj. Shumë bukur këtu. Po tregom çfarë libra ty të pëlqejnë më shumë? Domethënë përmbajtja e tyre, çka tërhiq më shumë? Kur e zgjeti një libër, ku bazohesh? Cilat tema ty tërhiqin më shumë te librat? Tek libra mua më së shumti më pëlqejnë librat që i kanë shembull nga 2-3 pjesë. Kanë edhe kapitoj, po kanë edhe pjesë. Shembull ka qenë njëri prej librave që kam lexuar, ka qenë Hetuesit e Vegjël,
Kjo libri ka pas diko 7 përmbajtje dhe ai ka qenë një prej librave më të mirë që unë kam lexuar sepse ka pasur dramë, ka pas pjesë të frekshme ku jam futur në botën e librit dhe kam kuptuar sikur të jam duke shikuar film ose jam kam qenë një personazh i librit. Domethënë një libër që tregon më shumë histori edhe që është pak më i thellë ty të hek më shumë. Po. E përmend njërin prej librave, ku tregon cilët janë disa nga librat që ti ke lexuar, nëse mundesh më i përmend sepse e the që ka shumë dhe ti lexon shumë libra. Po cilët janë disa nga ata, titujt e tyre? Shembuj ka qenë Vajza Perëndesh, ka qenë Buzë Qeshjet, Si Katër Qelimet, ka qenë libri i Lolës që për moment një familje pa parë, ka qenë Hetuesit e Vegjës që e lexova, po përveç këtyre kam lexuar edhe enciklopedi të ndryshme që kanë treguar plot gjëra të rëndësishme. Po përveç këtyre librave që i tregove, po edhe atyre që i mbajnë mend, tregom cili libër ty të ka bërë përshtypje pak më shumë edhe që e mbajnë ashtu më në zemër, që të ka tërhek më shumë, edhe që edhe sot e asaj dite ti e ke më përqejmë. Edhe pse? Këta ishin librat më të pak që unë i thash, sepse nuk më kujtuan shumë sepse kam lexuar të shumë, por dy prej librave që më kanë pëlqyer më së shumti është Djali Miliarder, është një histori goxha e bukur, kishte vende ku më njëherë si ishte duke qëndruar, duke kërcyer, më njëherë ndodhte një fatkeqësi. Domethënë ka qenë një libër me shumë përbërje. Edhe pse ka qenë goxha i gjatë, por për mua ka qenë sikur një libër për klasën e parë sepse ka qenë goxha një libër i mirë dhe ai libër ka qenë më së shumti që më ka futur në atë botën e vet. Po kuptoj. E kur jemi te shkrimtarët, kemi shumë tillë të shkëlqyer, edhe tanë por edhe tuaj. Për cili është shkrimtari apo shkrimtarja yte e preferuar që ty të pëlqen më shumë edhe që ndoshta ke lexuar dhe shfletuar më shumë libra të atij apo asaj? Unë si që mbaj mend, autori Qamel Batolli ka qenë një prej shkrimtarve më të pëlqyer të met. Ai ishte një shkrimtar i shkëlqyer dhe është një shkrimtar i shkëlqyer. Mua sa më duket që kam lexuar plot librat e tij, sa më kujtohet, dhe secili libër që kam lexuar ka pas përmbajtjen e vet dhe ka pasur veçanërinë dhe bukurinë e vet. Pra njëri ndër shkrimtarët e tu të preferuar është shkrimtari Qamel Batolli. Po tregom Dorela, përveç librave që ju jep mësuesja në shkollë, sepse vin që ju keni libra çdo muaj, cili duhet i lexoni. A ka edhe libra shtesë që ti i shton atij muaji që ti i merr vet me dëshirën tënde? Domethënë përveç librave që realizon te mësuesja dhe cilë ti lexon, a ka libra që ti i merr edhe vet me vullnetin tënde dhe që i lexon si shtesë? Shembull, unë në këtë librain ku gjendemi, jam e regjistruar se 2 vjet. Ka mundësi ndoshta që gjysën e më shumë libra të kësaj biblioteke i kam lexuar. Që do të thotë që brenda një muaje i kam lexuar 3 deri 4 libra. Dhe secili libër që kam lexuar ka qenë shumë i mirë, ka qenë me plot veçanëri, ka pasur shumë momente ku ka ndodhur ndonjë fatkeqësi në libër dhe unë kam ditë çdo emocion të çdo personazhi. Po. Po, përveç leximit, Dorel, a ke provuar ndonjëherë të shkruash, të fillosh të shkruash ndonjë libër ose ndonjë tregem ose edhe ndonjë poezi? Ka pasur raste kur në kohën e lirë kam shënuar poezi sepse në gjithë kohën më kanë kujtuar plot fjalë që rimojnë. Unë kam marrë një fletë dhe kam filluar ta shkruaj, për ato momente nuk kam pasur mundësi ta bëj një libër dhe fatkeqësisht nuk po kujtohet asnjë prej tyre. Nuk po kujtohet, por kur ke kohë të lirë, tregove që edhe shkruan. Edhe këtu kemi edhe shumë libra, cilat ti ke sjell, disa nga libra që ti ke lexuar që besoj që janë ndoshta ndër më të pëlqyerit e tu. Cilin prej tyre po e zgjedh që të na shpjegosh pak edhe për mbartjen e tij, na tregosh cili është ai libër, nga cili shkrimtar edhe na shpjegosh pak në pika të shkurtra. Fillimisht po marr kët libër, është libri Si Katër Qelimet, u bëna, është shkruar nga Bedre Dedja. Unë këtë libër kam lexuar edhe në shkollë, por edhe për dëshirën time. Ka qenë një libër që ka pasur shumë përmbajtje të rëndësishme. Njëri prej tyre kishte qenë këta katër qelimet,
kishin qenë fëmi, të cili s'ka posur shumë parat dhe kanë dalër për të shqitur gjera. Por këta nuk ka posur plot gjera, por kanë posur thjesht pak, do me thënë edhe në fotografi po vret, që ka posur thjesht një çokolat, 3 lëpistra, 2 qip dhe një biberon. Ky libër ka posur shumë përmbajtje, njëri prej tregimeve ka qenë me qërshi, ka qenë njëra prej qërshive, ka qenë një kufe madhe me plot qërshi dhe njëra prej tyre ka qenë qërshi që kur të kishe ngrën, ajo të kishë bërë ma të fëqishëm edhe të kishë plotësu dëshirat, por fatë këtësisht atë nuk ishte qenë asë një qërshi magjike, por thjesht i ka thëmë për atë gjë, për të treguar se, ose për të posër, më shumë njerë si i blinë ato qërshi. Shumë, po libri tjetër që ke afër, cili është ajë? Ky libër është Vajza Perëndesh, është botime nga Dritan, është krijuar në Tiranë, edhe këtë libër e përmenda edhe më herët, është një libër i mrekullueshëm, është goxha përmbon shumë gjëra, për shembull ka qenë një vajzë me emrin Athena, ajo ka qenë një vajzë e thjeshtë që ka pasur një shoqë të ngushtë, por ditën tjetër babai i saj, që ajo nuk e kishte ditur fare që e ka babon, ende babai i saj atë ditë i dërgoi një letër dhe i tha që është perëndeshë e perëndive. Domethënë babai i saj ka qenë Zeusi. Ajo ka shkuar pastaj e ka lënë edhe shoqen e saj më të ngushtë dhe ka shkuar në perëndi, ku ka shkuar edhe në shkollën e perëndeshave dhe gjatë kohës që ja kam lexuar dhe fleste për korridoret e shkollës dhe për dollapat e shkollës, gjithkohë mu ka kujtuar shkolla ime dhe korridoret e shkollës ime. Shumë mirë, po përveç librave për mbajtje të ndryshme, u të përshoj edhe një enciklopedi, apo? Po. A je edhe kështu fanse enciklopedive, a ke dëshirë të zësh edhe enciklopedi përveç tregimeve dhe poezive të ndryshme? Unë enciklopedi nuk është vetëm që i bledh dhe nuk i lexoj, por e kam lexuar këtë enciklopedi. Është libri i shpikjeve të mëdha. Ka një që shpikje të ndryshme në botë, shembol. Ka të reguar fillimisht se... Ka plët foqe. Po, një prej tyre. Për shembol, unë kam mësuar edhe si është shpikë rruta. Në të kaluar nga i lirët, ishte shpikë... Më herët nuk ka posur rruta dhe e kanë vendusur me dëror, duke shtyrë me mira njerës. Pasaj ka filluar edhe procesi i rrutullës së ujet. Dhe procesi i ndërtimit me qëra fjala, pra. Procesi i ndërtimit të kësoj lojë të rrotës, por edhe në fondë procesi i shpikjes e rrotave të mëtë. Jepi një mesaj për gjithë bashkëshatorat e Tudorin, po edhe për më të vezlit, edhe për më të rriturit, pse duhet të lezojmë libra, pse duhet jemi sa më afër librave. Një mesaj shkurt, pse duhet të lezojmë libra. Unë në shpesh herë dhe shuqët kur më kanë thënë që po më duket pa lidhje me letu një liber. Onë gjithmonë ju kumë thënë që nëse letëzën, të thjesht thith diturit dhe zhvillon inteligencën dhe imaginatën të ndë. Kështu që onë kam një mesaj për gjithdo fëmin në gjithdo vend. Ju lutëm letëzën një sa më shumë, sepse jo nuk është letëzimi vetëm një gjë e thjesht, për letëzimi mësën gjithë shka prej saj dhe zhvillon imaginatën të ndë. Kështu që mësën më shumë. E një tjetër dashuri të madhe, Dorela ka edhe për mbretëreshën e instrumenteve violinën. Violiniste e shkëlqyer e shkollës së muzikës Prenk Jakova në Prishtinë, pjesëmarrëse në koncerte e gara të ndryshme brenda e jashtë vendit. Ajo na kënaqi me interpretimin e saj, por edhe na tregoi se si filloi gjithçka në këtë fushë. Dorel, e përmendëm libra, shumë pasione dhe hobi të tua, po tregom një ndër pasionet e tua. Të tjera është edhe violina, apo jo? Po. A tregom pse pikërisht instrumenti i violinës? Kush ta ka dhënë ty idenë për shkollën e muzikës së pari e pastaj pikërisht për këtë instrument?
Edhe kemi, muzikën e kemi edhe trashëguese, por edhe unë vetë kam thëmë plotë njerës që unë kam lidur dhe vetë me talent. Dhe nëna ime gjithashtu është një profesoresh e muzikës, e cila ma ka dhënë edhe idejnë për violin, por edhe vetë fjolla që violina është mbretëresha instrumenteve, edhe kema ka për përshtypje, por është, nuk është edhe puna që nuk kam parë koncertet të ndryshme, por kam parë plot koncertet dhe me thënë i kam ndjekë plot koncertet të violinës. Pra gjitha nga pak, mami pak e për cilë edhe koncerte, pak edhe nga jo që violina është mbretresha instrumenteve dhe konsiderohet pak më e vështirë se sa të tjerat. Po të regamë në cilën mosh ke fillu me u marë me violin? Unë në violin kam filluar të merem atë ofër të mosha 8 vjeqarë ose 7 vjeqarë. Pra po i bie kur ke përfundu klasën e parë, në shkollë fillore ke fillu me violin me mësime. Po të regom, si të zhdu kur ke fillu? A ka qenë e fështirë, kur i njoftu me një instrument të ri, për herë të parë? A ka qenë e qudeqme, e fështirë, që ka qenë e ndjenjë? Prej ditën e parë, kur kam shkuar në shkollë muzikës, nuk e kam ditur asë ku e ka ku e kam klasën dhe atë moment e kam qenë fëmi dhe, nuk, dhe kam filluar të qaj, por pasaj e kam gjetur klasën e violinës dhe kur kam shkuar atë, pasaj kam filluar që të mësoj vendet e violinës ku do të baj durat, të gishtat, sa do të ushtroj, kam marrë disa prej ushtrimeve, librën e klasës parë dhe tani di gati gjithçka rreth violinës dhe gjithçka rreth bosës, këndimit ose fërgjës. Por nuk është që nuk ka qenë e vështirë, ka qenë gogja një rrugë, sepse se violina ka deshtë ushtrem, ka deshtë përkushtem, përveç që kam ushtruar në violinu, është deshur të shikoj ose të dëgjoj edhe pjesë të ndryshme. Po para se të vim të ushtrimi edhe të krejt ato, që ka mëson fillimisht, kur shkojnë një orë të parë të violinës për gjithë fëmijët që nuk janë në muzikë, që nuk janë në instrumentin e violinës? Që ka mësohet fillimisht, që ka mëson orën e parë kur shkojnë një orë të violinës? Siç më kujtohet, sepse ka kaluar gati 4 vjetë që unë jam në violin, fillimisht kemi mësuar vendet e violinës, cilat janë pjesët e violinës. Shembull, këto të zezat lartë janë akordusit e mdhaja. Këto poshtë janë akordusit e vogla. Violina i ka 4 tela, sol, re, la, mi. Kjo është qofa ku ne e vendosim qofën për të luar të në violin. Kjo është tastiera ku ne i vendosim gishtat, kjo këto është ura që i mbon telat për të luajtur. Kjo është trupi violinës, kështu që pjesa ka plot. E ka gjithashtu edhe kokën që është në formë kërmili. Dhe me thënë e silur në formë si kështë pia e kërmilit. Po përveç që violinës, po e shojmë që ka, violina ka edhe harkun, apo të regona përbërjen e harkut? Harku, pjesa e kaft është ndërtuar nga drure, por fijet këto janë fije nga bishti kolit, do me thënë një fije të bordhë, të cilat nuk mund të luhen pa e posër edhe pjesën e tyre kryesore, do me thënë që është kolofoni. Kolofoni është si loj katrore që përmba një loj ljangu të ngrirë dhe për ata e përdorin për ta lyrë harkën dhe pa të nëse nuk e lyrë me të harkët do të ndihet dhe nuk do të kemi mundësi të luajmë shumë. Pra me anë të kolofonit dhe lyrje së harkut, del edhe tingulli i violinës. Po përveç instrumentit në shkollë të muzikës, a keni edhe lënd të tjera që mësoni aty, apo është vetëm instrumenti? Përveç instrumentit që kemi individualisht në shkollë të muzikës, ne kemi edhe orën e solfeggjës, që është orët e cila mësuhet baza e muzikës. Do me thënë mësuhet si... Pra, që ka dalon në solfeggjoja prej instrumentit? Trego për gjithë fëmijë që nuk e din, që ka është solfeggjo dhe që ka është ora instrumentit? Ora instrumentit mësojmë ose i ushtrojmë partiturat e reja që i marrim, ose i mësojmë vendet, varen nga cila kategori jeme. Mësojmë gjithë shka rrëth instrumentet, por pas solfeggjo as instrumentit nuk do të mësoj, sepse në solfeggjo mësojmë notat, mësojmë taktimin, mësojmë shenjat dhe qelicët në solfeggjo. Kështu që nga mësimet e solfeggjës mund të do të kemi shumë të lehtë të luajmë në violin. Pra me një fjalë nga teoria që po i bjen solfeggjoja, kalojmë në
violin, apo në praktik, nga teoria në praktik. Po tregom Dorela sa i përkushtuar ti violinës, sa kërkon violina punë, sa orë në ditë duhet me ushtru për me qenë një violiniste e mirë, po themi. Varet edhe nga klasa, që shembull, unë jam në klasën e 4 në violin, dhe tani për momentin, e kam përgjegjësi të ushtroj më shumë se 3 deri në 4 orë në violin. Po përveç orëve mësimore, Dorela, ti më tregove më herët që je edhe pjesëmarrëse në gara të shumta, për çka ne të përgëzojmë. Tregonë pak për këto gara, ku ke marrë pjesë, në cilat vende, në cilat qytete? Unë kam marrë pjesë në disa prej garave. Kam marrë pjesë në garat e Prishtinës, kam marrë pjesë në garat e Shkupit, të cilat kanë qenë drejt për drejt. Kam marrë pjesë edhe në garat në Zvicër, të cilat kanë qenë online, duke fituar një bursë për shkollim. Po qysh bën me undi, Doril, krejt të çmime, këto fitore, sepse një pjesëmarrje në shtetin e Zvicrës nuk është pak për një vajzë në moshën tënde, plus me fitu një bursë atje. Qysh ka qenë ndjenja kur e ke kuptu që ke fitu atë bursë dhe sa e gëzu? Ka qenë një ndjenja mrekullueshme. Atë momentin nuk desha se si ta shprehja gëzimin tim, sepse edhe Zvicra është godja shtati fort dhe kur e paramenoja që për më shumë se 2000 fëmijë që kanë qenë aty, thjesht 25 fëmijë kanë marrë çmime, ishte një ndjenjë mrekullueshme.